kërkë në liria si e kanë sot. Me qutë i livrën e parë, ka shane vështirë. Ma në ta... Pas rretë me shku në vend linje deri vitin 93. Fëmijët e mi kanë dhomat e tyne janë të mushën e me plëte për plëte me flamoj. Restoran, neve kemi qënë parë që jemi hapë në... Sit-down restaurant. Sit-down restaurant. Që kanë kontribuar për Kosovën, për luftën e Kosovës? Pavarësisht, a feja, s'ka lidhje feja, hobi është nëmër një. Fëbi, ti edukojnë. Në nësë është dashtë dikush që të qenë një restaurant, me njerë shqiptarë të janë afru dhe i kanë afru një rjo parë. Një t'in vend, qysh kisha po onër une, një t'in vend në karo më liftë. Kur fillova të hapë dyqanin, e fillova të bëj pizza, e prisja brumin, erdi njerë i ta, you cut the dough like you cut the tile. Ne kontribu për atë dhejmë. Batalioni Atlantikit, ku e kanë i kalnejua, për me veshë uniform, më shku më liftu në Kosovë, që aku në plëtsu më fënësia me mojë stisë. Në mes të rrugës e në lojë kërën aty, dhe zbret për kërën New York, I'm stepping over you. Me të rëgu për isniqen, dhe me folë shumë. Ti edin si e rrethi tanë. Isniqe, jo vetëm si është një katon, një kone nuk jam unë jem dalë, një djali ri jem dalë për isniqet. Bile ti edin që një kone tradikte dhe zakon që një kone. Vetëm ata që një kone djathë, më kur në të bura së më kanë leonë. Së që kone bashkër haqëm, edhe më qëtën për onër. Po, isniqe, jo që jëmë prej atijet, është një katon si ka njerë shkullum, ka njerë zët, jo vetë misnici, po këtë shqiptarije, po aty është kënë bazë atë nëherët. Qka bunë, shdo sanë, që bunë një sënë që në kënë oda, tradikta që në kënë zakone, që në kënë, këmë su shumë prej ty, jo atërë, që atërë së një këmë kënë i meqëm, po që të zimë kam sëj, shdo sanë, që këmë po atijet, tashtë jëmë ka, jëmë të e rikujtu e qka ka ndodhë atërë, po atërë s'më ka ndodhë është gjojë interesant. Ko, kërë këmë përri ushtërinë unë, o kënë kratë të nëherët kanë pasë respekt në shqiptarë. Armilia dhe ushtërinë të jedinë ma mjë dhe se unë, e dinë se nuk jo me historian, po kanë pasë respekt në shqiptarë. Shqiptarë, shdo sanë që ka bu në ushtëri, ku shë ka kry ushtërinë, dhe më thonë për shda aktivitet, në kokon sport o kon shqiptari pare, në kokon gjudje, shqiptare kanë të një pare, nuk i mikon shumë, për i mikon e ratë shumë e zgjutë. Për gjatë shka, në kasarë me ku e kom kryonë, të nëherë vend dhe pare kanë zonë shqiptare, nuk i më një prej atyne, po shdo të nëherë shqiptare ku. Mirë, unë e kom kry krejtë ushtërinë, asë i fjallë sërbisht se kom folë, jo se kom ditë, se në në dëqani, na kur e s'na ka interesu më mësu sërbisht dhe në atë ku, se kemi më rejtë shumë, kur në orë sërbisht se minje. Jësë se kom dërë, po qatë që konë... Se kom një vetën, krejtë ushtrinë e kom kryu, me të kaldu dikuj, une e mërësha një fëllë të unësha, e të mëshesha aty fëllë. Të unë ju pëlqeshin ato muzikat e minja, njerë i trash, i rritën bjesh, në shkët do të lynim, këshko 5 parë si epsha. Beson se fanë matë madhe, kom bo një ushtëri e kom bëmu. 12 muaj, një shka ka pa thonë, blagoj e veç ka pa thonë, kushë përmjëdhon në gratë, shërblem për më shkua të ka thonë bojke, të ja ka thonë 15 ditë burke ka thonë, të si ka thonë bojke, si kur si kom një kuë. E kom po asim kërë minë e basa që ajde lijen i të shenë atë kuë, është të një podlog nërsi, e tonë se valoja e beson me podlog, me lafet, me cef, krejt në shpin një mojshë, si që shim i rritë. Edhe, o konë një konë, po im konë, o konë një knajsi, mi thonë vetë shqiptarë, o konë knajsi, edhe tashti është. Unë e gjithë shka në do këtë ma mija tërë si kur tashti. Ko konë mikë pritja, në karë musafiri, vetëm babë ka thonë, ka thonë një më konë ushtarë me i se zeqen. Për herë na në ditë,
Në atë kohë, kërë e kom kërëj, kërë jëmë punë në atë kohë, për volim vitet 81-82, nuk ka pas kërët, i kënë gjithë kërët në atë kohë. I kënë hypë kalit në shpinë, edhe ka thonë, e kom jëmë punë në shtarë me së zeshë, në jëmë shku e kemi për mua. He, së konë vjeta është jetë, së konë e fështirë jeta, së konë dashë një janë madhe. Unë këmë pa kujtohë në Kosovë, mas luftin së zeshë, se hojmë bëjtë që shushit, për nuk i shku në për teta, ja. Kur u ktheve pi ushtri, e tha e shku në Prishtinë? Po, në Prishtinë, e kom pasë shkencët natyrore, fizikën, edhe kom fitu kushtin për vetë dytë. Jo më dojnë zvite, ku në atë ku a, ku një vetë për parë, me indeksin internacional, jo më shku, kom punu 3 mujë në Zvicër, 86, në fund 86-it, 87, me më thonë se sonë, me do të shkë një kohë shumë me gjatë. E qka të shtyni me shku në Zvicër? Më shtyni, me më shku, ose më dofshin parët. Kur gjus më gashtu tjetër me shku, valoja, më dofshin parë, 3 mujë ditë, kom punu në restoran, në kujem shku edhe në vitin 86, fund 86, në dimin jem shku atje, jem shku edhe në 87, 88 në kom marë në Amerikë. Në Amerikë kom vendosë për më ardhë, si e kom pasë dojën. Asë jem tutë, si jem mikë për i shkaftë, a nuk për tonëve që marë, shërë e kushtëve ekonomike. Asë më ka një bashkë kushë. Jem marë shërë i shkushtëve ekonomike. Unë jem njësë, prej së njësit, jem shku në pej, atë me ditë, jem shku në Ljubljanë, e në Meksikë. Po, në Meksiko City, prej aty t'ja kemi futë komi, se zeqa, edhe mi dojnë, na kanë bashku me Spanjol, jem hi nga përdo të një edhe nga përdo. Po dhe i me folë është, unë për mu o konë, më rëndësi o konë, se nuk i kësha dërë t'y sen. Am, dërë t'i jam është që shmi do parë, se në atë kohë kërë më dojnë, unë o konë, nimi do më të thëshin mi marë nimi dolar me veti. U dushin gati 4.000 marka në 88-ën. Në Meksikë më dhe gati 2 mujë ditë. Gjatë shqiptare, spanjolle, të letana fan, të leracet e botës ishin aty. Dhe nga pështi një fare, si kur jo konë një fare si trokë jo konë, dhe nga lanë e ikën të në okavinë ata, tu e këllu kofini. Po për mu se konë problema ja punë, po konë problem ku isha shqiptarët me thmi. Dhe më thonë është një jetë, vetë kushe dinë për Meksikë, kushe dollë është, për mu se konë kërgjohja punë. Për mu ishë interesant më së më këthuju. Për mu se konë interesant mua qka heke keshë, se konë keshë për mua me të mi bo ato që ja konë bo. Për njerës familjarë në një kamion 50 vetë, da mi thunë që ko fyshe të purti së në shashë më marë fërinë, një kërë i nga për ku me i mi dollë, konë i të marri mala. Të shë konë shumë interesant. Të më thonë 88 në konë marë, jem shku me lëj punë. Se ardi kusht tjetër më nga marë për New Yorkit e që i doja, edhe nuk imi najtë. Atër e himi shku New York. Kur kom rrinë Bronx, në tjo kom pas dojë, në konë se dojë nga ka pritë. Edhe kom pas për mu, ku e marë si në shpe, ku e marë të ku kom rrinë në Amerikë, në konë një knasi e madhe. Pse? Të shra që shumë i milio parë, bërë vërmokë në kishë në parë që shumë i milio atje. Po është një histori shumë e dhemë, shumë është, jo vetë për mu, për prej gjithë shqiptarët, që ku e më dalë me ly punë, në kom pas që më punë në konstruksh. Edhe nuk dite të regjion dhe hyjë pa në trenë, punë në nërvatë, një në dy venë, shkoj punë e mirë, se është orë në Amerikë, 7.000 dolari kisha gati, 11.000 dolari kisha bërgjë, edhe hyjë pa në trenë, punë në nërvatë që se zeshë. Se dija ku një dolar, është që një toki e në trenë, po që ty mësë me dorë, për që ty të në ditën kërë së të ngocëke. Prej vike Bronx, Vondland Koqi, edhe dhe në Brooklyn, do më thonë, dhe ka leshen me në tonë në shkërën, Brooklyn, më në shëtëdinë, mësë me dorë prej që atyhit, a e besan, ku është nuk ngocë ka mu. Dhe mirë bon të nëhetë, kom pasë Marakoqë që zinë atë ku e kom pasë smunje, kom pasë, dhe po jenë një unë, se ma du mi ditë kush kuna e shqiptarë. Të shë me luj punë, po zë shë që shë me luj punë atë ku. Gjohën se ke ditë? Gjohën se kom ditë, pak, se kom ditë. A startë se di mira, se s'm ka interesu shumë. Edhe, po më veti, njerë dhe Shqipe, dhe aje Shqipe, isha e rio, ta i kësha 18 veqarë, 19 veqarë, s'kom pasë ma shumë, ku e Shqipe. Artu mua e tha që ka e ka shkon të besë, thash që më ka di as vetë. E kom shti një tokë e që tonë, ka të shkoj me që më ka lipi punë, që farë punë, thash që ka të gjojë. Edhe ishë në Manhattan, të atë dy rukur, se arrojë, ko në Roma. Pizzeria të shi ikon italian, veni, ka pas veni edhe gjo, edhe tha, që ka disha, që ka dishvashër, dhe në ka lipin dishvashër. Milohen? Po, milohen, pa, të e kom pas punë mërzi, milohen të dikush ka lotë na.
edhe po shikon të zëta. I tha gjina, tha mi kështi, këtë djarë një shti dhe me lasa honë, dhe me dalë të nëj. Mu më këshin zhullet, më këshin po zhullet e dorës, në atë kohë prej sakice. Që shkëm hekë të jetin edhe vetë, se ki përjetu dhe atë kohë, edhe mersëm. Ju pëlqeva si djali ri, ju pëlqeva shumë aty në italianve. Edhe tha, një shti më qitë për para. Po që ka disha që më s'kom dita që ka shpageti, a që ka lazonja, a që ka begzili, ti edhe në atë kohën, në veç për peqa, flinja, sëllash, që to, të harvanim, s'kim me ditë kërëhinja me to. Ta bënë tha me punu, po a tha s'ka problem në Shqipa. Ma fërët këtë ishin ma italian, këtë ishin më në sukrata që ishin italian. Dhe më konë gjendë që më konë atë kohë, ta shtë jenë plokë. Dhe tha me punu, a tha me qitë pizza. E në i madhaj, po më maru pizza dhe të mësaj. Ishë bezi ma në atë kohë, konë bezi. E shra dorën, kërë shra dorën, ishin zhullat, që kaqë, të mëram me këtu, sa e qelë, po që i kësha bolë, sa e qelë, e që kësha me zhullë. Vesh kur bëj këshur tha që ka ka shkyn se bol fort pja pja fron thap duhet të mësu po kom qenë më të fron mësu po e shkysha picën e gjykën nga beç italian s'kom punuar atë kohë ku kom punuar për shqiptar në tre vende si kom punuar ka javë vetë sport se kam marr s'uita më punuar me ta edhe morën aty tha me dokumentën zhula të çfarë për por a beson ton ku në shqip kom fola të shqip kom fol me ta voi kërani prej tuaj në Manhattan. O konë mes dytën dhe tretë, dy kërë e më shkuë e Salferi, o konë konë statuja rrisë, o konë rrej shpica. E besë në bëjë këllonja prej këtu e dy blokë atje. Zisha vesh që fëllë qëra me ty këtë rrisim italian, po që shamë që fa italian, vesh që gjyqë atje, vesh që rapi gjyqë atje, vesh që fëllë qëra me ta. E besë në konë bërë, 24 orë konë qëllën, statuja lirë që dhënë statë qëllë libedi, ku e mërani më shkuë në statë në atë lënë, konë govërzë në atë lënë atë kohë, e besë në kretë shqiptore mi konë. Kretë shqipë konë. Ton punësh në valloj kur i lëk këtë shë me i me tash më t'kallë t'uja lëk ka i s'dike kur gjoj shartë e ke t'shu krutën e ke t'lonë lëk të baron t'i shartë ja vej këtë ka gëmi hatë qaklet e t'ja fët kë t'ja fët kë ti ja fët kë e sot kë jeshe me ta i thë ke gëmi hatë qaklet banë zimi qitu e t'ja fët kë ti ja i ku punu e ku kënë diskoteka ma modhe pëllaj dhjo më kënë 4 mat i më ka foli në vitin 88 që më ka foli tash vitin 88 sa po i bjen 31 vjetë. Edhe mua, qeshim ku s'dajmë, ku në shpije ma, dhe ku e marrë, jim ku në pullë në kërë, të di që këta më thonë pullë në kërë. Edhe dola, isha djali ri, për që e Amerika, edhe ishku në diskoteka, ishën ka dyte, për në isha për ta. I thështë e ka pas gjo. 24 orë ku në qëllë, në diskoteka, ma në madhe në New York City, ku në 14 në rogë, në 13 avenue. Edhe u doksha si italian, se si jam italian, në bashkë italian, i sni që t'jam. Edhe elë e beson, dërvishoqin, dërra gjo, dërvishoqin. Kërë kënoj kë kungën, mu e Shqipni më suj marua se djemë të tu, kom një qukë krejtë Kosova, dhe më thunë ushtiresha, dërvishoqin. I dërra gjo, veç dërvishoqin, këtu ma zdumëve të vishin piton, dërvishoqin atë ashtë. A, jam ljua më që dërvish për të shu, se su të të kësë isha e ri, së pritesha më kopë. Dërvishoqin beson, me disë mënatonë në dërveshoqin, që kërë veshin ta fuck disë që kërë një në dërveshoqin, duke nuk, veshë me që ato më kam majhë. Kërë një kësha kërë në dërveshoqin, dhe dinë së këtë vinë notën, a e besu në bëshave ti 50. Mi këthy të në këtu, mi këthy një histori mas, kërë këthej, mas 31 vjetë, më më thonë dikush, a kënë ma mirë atëherë, a tashtë ma mirë a kënanë. A jam i gëzumë, që atër një si këmë kalionë në Kosovë, jam dojlë pa e bonë 19 vjeqarë, ma i gëzumim kënë ma ditë mirë a kënë pasë atë e sukur këtu. Këtu kënë pasë pare, kënë pasë stana, për nuk është sukur, sukur dhe së është kërë gjumë. Shqiptarët një kënë ma të letë këtu. Do më thonë, na e mishu kënë punu, dëmë mëtori mishu, kemi nëjtë jemi kënë të organizumë shqiptarët. Shqiptarët e Amerikës ka dhonë një kontribut, një prej që aty një më dhonë, ka dhonë kontribut ma, dhe një kënë shumë të bashkumë. Dhe hala jemi të bashkumë, për virusin në kanë shti edhe këtu. Kërë është qeveria fort atje, edhe mërgata është të fort. Virusin në kanë shti edhe këtu, shkolla një jërë nuk të banë. Nuk jo kune teknologi, nuk jo kune shkollat. Traditet që i ka popull, që tuar nuk ka popull në botë që i ka. Por e nuk të banë një jërë. Kujtën të alëjmë për unësh. Kosovës e Shqipëni që duhet bashkim. O shekullë i shqiptarve. Unë të kur s'ku mënu për marë më nëjtë në Amerikë. Më ka shti pa letë e më këthy 92-ën. Edhe baba më kanë fijua. Se pa më një se kënë shumë interesantë, kënë dhe punë, për që të du më të kalëzua,
Në anë atë ko, këshëm dhe ke bob, ishim 17 janë. Shpia madhe, po maj vjetër ishë unë. Edhe ma boni, babën e kom pasi e njëftovë dhe babën tamë, plak. Të e ke asë ditë shkollë se ka pasë, me i tempje kënë dy, a vëtë asë më shku, asë më në dzu, s'ka ditë. Tha babë, tha, ka shku në rrute para të kjerë, shku në të mërëma. Po ty besë mora verë si më kënë të rrasë në atë ku. Ty e di qka të më thonë të rrasë, a? Tërë babadan, që e këtë më thonë, Ramadan e thërshin babadan. Ka shku në rrute para, shku në të mërëma, që shqy prikë se e rininje. Ki edhe 17 djemë masë, edhe 17 vlazën. Që prikë të tunë kanë më shku një, një përf shkesh, tunë kanë me të një kesh. Edhe ma ka babo një pun, tash babadan, tash du më shku, tash në Amerikë. Për pora, kjo më dollë qaj si diqke, kjo shke për Amerikë. Kur s'ku më nungë si këthena, ku më nungë më këthuj, po kur s'ku më nungë si këthena. Tha, se dhe kemi qu vëllam në dyte, në virën e patë një vëtu, tha, me s'ka babë, se o lërgë, tha du më shku, po tha mu martu në Kosovë, me shqiptarë. Tha, për babadan për t'jave besin zotë, se vishë Kosovë, se ku në s'ku mu martu tjetër. Tha, që ta e banë, tha, hajtë shko. Shka di ka e që o banë e kunë. Edhe mirë bolë, në fejë unë. Besën asë fotografi në kumë pasë shumë sisteme. Jëmë shku pa letra, i se zeshë, jëmë shku e kumë marë pa letra. Në atë e dytën. A në zeshë në me ta, bizasen si kalëzova heqë. A këti kësë sërbezë, e ka marë një burë të mja, nuk këti kësë valo, e qëfar burë i ka marë muzëmo, kështë. Si, nuk e ka dite e qëfar burë i ka marë. Po, e morën pa letra, e këti kësë sërbezë, që të shami kaldu se ki falë, ti ki e veç fotografijat, fotografija ishën, fotografija të tërku, 7.000 dolarë më ka kushtua, edhe në pa letra. Unë e me të kaldzua, u konë një jetë qatë që e mirë, këtu e zërshëm u konë bolë, po tani e ku mënu e i ditë si Kosovë të shtiruat. Tani e ku mënu si e ku më zemrë, e ku mënu si më ditë ka marrë një ditë e mirë për shqiptarë. Edhe erdha e dita. Po kur se ku mënu si mas lufte, shqiptarët, të që në hajmë gënë shëshuqë, kur se ku mënu si ndryshën shqiptaria ka që fartë. Të shë në hojmë këngoqë që shushin. Asë një mërgjimtar nuk e ka jetë në pashë parë diçka i mungona. Po atër për neve kullon të shë po bëtë mjë në Kosovë, po këthe. Restoranin e parë, më të kalëzu me vlazën, në kemi hopë 96-ën. Në verë vlavë ka orë 91-ën, djali misë ka orë 96-ën, në kom prunë njipin edhe e është orë 95-ën, në kom arru, në kom që familjarë kemi hopë. Në 96-ën, fjetëm 96-ës, 9-ën avenua, kom pas të ofisi maj madhe New York City, me vlazën, por një më kunë në kom pas punë në vetë, që më kunë se më në gjithë, po një më kunë partnerë, më kanë pashti pa parë, kom pas të 3-4 vende, kom pas Sal Ferry, e kom pas në 58 Street, between 67, dhe më thonë, më në tanë, e kom pas edhe një 108 një rrugë, dhe më thonë, një më punë një njëri, se më besun e pata, vë jesim ku një edishe, po a fatën një mjërë, më besëshin. Krajt ka kanë punuën, që dhe në 4 vende, si më kunë krajt shqiptuar kanë punuën. Këto e kom palen vlasët, e kam mëjtë 5 vjetë, 2004 në kom marë në Texas, e kom qenë në Tyler. Kur kom marë dhune, i marë në 88-ën. Edhe, e pa të mëshirë radio televizionë me s'ku fshagëm, po korrigjëm, edhe bo një mledhe. Ta doja s'ki një vojnë më shkuti. Edhe, thash, ja du të mardhë. Shkova tinis, ma tje mora djali në dojë, se shku mishën në brëndës. Edhe, po ma bënë për që e gishtë, kur së më gjekë. A ti sa kom pas rogën, 80 dolara kom pas rogën në atë kohë javën. Ta përndu një 500 dolara që e gishtë, një kom 500 dolara të majën, 80 dolara me shra rogën javën. I qita 500 dolarë, më ledhen 80, më ledhen gatin, së po të më gjove që një 80.000, me djetë e më 90.000 dolarë në atë kohë, më ledhen, i ka një aqora të televizion. Në atë kohë, ati kështë i ka që i qita 500 dolarë unë, se dësha me që djetë si kësha parë. 11.000 dolarë kështë, ato ashtë zani si e përë 11.500, ja mora bërë shdoj, sa? Të më thonë, parëja ma e vogli, o kunë, 500 dolarë në 88 në atë kohë. Edhe, i ka që Haliraga e Rashkovcit. Gjithë kunë, jo, une, po çdo shqiptar që ja ka një vetën shqiptar mërgata
Amerikës. Në përgjithësi mërgata ka bërë shumë, por së të më shqiptarët e Amerikës ju kënë të lidhën, e ka një mund që jështë në këmëtore shumë. Dhe më thonë, knajsia me e mave, o ku ne jemi në atë kohë si ku mujtë mi dhonë $500. Se kësha dojnë, se kësha mundësin mi dhonë, se kësha bërës. Unë me të kalëzun në rejtë, kur batalioni Atlantikit, kur e kanë i kanë leju, e përvevesh uniformë, më shku më liftu në Kosovë, që aku në plëtsu, më knasija me më dhe jetës tim, që aty e kom fitu bisim në 100%. New York, ku e në vesh, ta djemët për më shku në Kosovë, për më liftu në shku marë plan, që aku në kunë ndra me më dhe jam Amerikanë. Si kom po, i kanë botë më shumë, mi disë Amerike, mi vesh uniformën, edhe më shku më liftu, në Kosovë që ajo ku në unë rajeme. Mu pare në karantësi, nuk jo më pasu një, ku me keqë. Edhe në të kësa se erdhën, më dhe 7 vjetë, më bëthë pra që më kanë shku punë në veç në ima Allahajta. Se është sistemi, kretë në nëngëshë me New Yorka. 7 vjetë, më dhe asë gjerë për nërguë që ku me ku në skajek. Po kur herë që më dërëzuhu. Dhe më thonë, jo vetë mundë, unë ju ka foli për kretë mërgjimtartë. Atëherë, o kuën mirë, se tunë e kemi pasë, mi tonë vetët që jëmë shqiptore, kam një edhe shqiptore tjerë, djemë të rritë dhe shqipë amë Albanin, që jemi artë të në hedim këmë të bashkëmë, besonë tre më atorë, për nëshqim rëshim zë mazë bashkëti. Po të ashtë të shku shqiptore, shpesh në Kosovë, ka një më nashti virusën dhe këtu, në pasë që a këpëm thuj e ki, ka një zë më nashti edhe virusën dhe këtu. Restoranin e parë, ne kom qitë partner në Tajlarë, ndikur e kom qitë vetën në Lindell, e kom qitë në adin, për Texas, ti e din ku e kom pasë në Forni, ndikur në Lindell, apet partner që të jenë vetën. Shto sa në mirë, po se dëmoni nuk është mirë. Me shtëria këto vendorë... Shko të gjumë a mirë, asë zanë së me gonë, po se dëmoni nuk është mirë. Pse nuk është dëmoni? Po se dëmoni nuk është mirë, se kom pa mënua, se në Kosovë bëhet ma mirë. Për neve kush i mirë. Nisja për Adem dhe Mon që jo e mirë. Lugova jo e mirë. Hashim Tha që jo e mirë. Ramush jo e mirë. Albin Kurt jo e mirë. Kush për neve, kush është i mirë për neve. As jo i mirë, dhe më thonë qa që mi shgëny. Të edhe në ku jemi pasur dhe të burra, që kush e ka vendën e vetë, dhe ke baba, në falë shprej të rakupi, kazma, e krynë punë vetë, furke krynë punë vetë, mja njësë prej që aty vitë mja njësë. Jemi qitë poshë gjithë shkanë. O shekle shqiptarë, neve na duhet të vetëm bashkim. Kom bo mirë, se që kom pas, kom majtë familjen, kom majtë shokë, në atë kohë kom majtë edhe familje, kom majtë edhe familje, se kom mi majtë familja familjen, kom do në 3% që atë, jo vetëm unë, po një për që aty një jom, kre shqiptarë të Amerisë, kemi do në 3% që ne kemi një morë luftën, kemi mu gjitha, për shtajmë krenarë, kom bo mirë që në Amerisë. Atë që sa në pengë, pengë jam është se djali jam i ka, ka e bërë 27 vjetë, kur për qënë Kosovë që e këmë punë asë i sa në sëpëjdukët, në kulturën që e ka popullë, shqiptarë nuk ka asë i popullë në botë. Ato të mirat që i kemi pasë na, nuk i në ka i përdojnë mu, veç këshijat. Këto të mirat që i kemi na, nuk jënë ka e përdojnë, këshia që i kanë popullit tja jënë të i përdojnë. Të më shku, të në e koha e bëndë vetën. Kërënarë mu më banë, me të kalëzuhë, kontributën që ka dhënë mërkata. Ka dhënë kontribut të madhë, o kënë një, o kënë të jedin që rëkunë koha ishë u Slavisë, shdo një që ka një mu luftën, tonë ishë në përbë, këshin problema, një që në kënë organizatatorë të luftë, që ka një mu luftën, këshin problem me ubrë të Jugoslavisë. Në bënë krenarë, po ja kemi me bëjë gjatë dheftë. Edhe një më së të arrojnë, se ku me jahudi shumë, të e din jahudi të e thunë... Qifot. Qifot. Edhe, tha, që e ka vëni për luftën. Se në të një mu luftën, thashtë 10% dhe 10% kemi fitua. Unë pëlqen një san i ty në shumë pëlqen, se ti e din, se ti e ti e që di njëse gjithë në Amerikë, se ata e rruinë, kumbin e vetë rruinë shumë. Do më thonë, bile e kumë pas një, e ngu të rakun mjekë, edhe pa të mora më bashkë Amerikone, edhe ajo mjekë,
edhe një ditë për ditë që një kondohë. Ta përës bërshkonë, tha, mu të ashtë të së më pranën familja jeme. Qaj si ju jahudi, pjur, jahudi, du të me morë jahudin. Qka të bunë atë në bashkumë, si ka bashku i kleri, jahudin vleftën. Oshë mirë më marë shamën për tyne. Dhe në më thonë, vetëm ta, kom në bërë përshtypje punë atyne. Në përgjësi, o shekë dhe shqiptarë, Shqipnia e modha ka më bu mendimin në Amerikë, po mërgjimtarë, si me mërgjimtarën kanë hinë hakë. Asë një mërgjimtarë, një për e ty në që është edhe bekimi, se bekim pithirë, se bekim është emin i madhë, e besonë, si këtu ki ka shetha e morë, tha që sa që gjartë vjetë, tha si më ku në Kosovë, se këtu qashtë jeta është shpejtë, qashtë një jeta nuk i jetë këtu, jeta është Kosovë. Dhe du të mja ditë vleftë në Kosovë. Ta është një problem. Shtë. Moshtë du pëtë kaldëzoj. Në qaj, na e mojnë, ti të ashtë të këqyre, të ashtë të zhdo njëri, këqyre, primorin fajë kënitën. Shuhë, kënë fajë kënitës, fa nëllë. Shumë njërë të zdo, zëmi përmenë me ena, se gjenerata dytë i imponohet. U kënë fati jonë maj mirë, që është rrë Kosova, po fati janë maj mirë dhe besoj, na duhen me marë njërët si duhen. Duhet gjithë kush në profesion të vetin, milion gjilëzin, milion u rejtën dhe një tjetër. Neve në Shqiptarë në mëngonë veç bashkimi. Gjithë shka. Qka është mund pëlqen në Shqiptarë? Në veç njërë që kam pëlqen, që një ka marë kulturën e Evropës, e njërë që jenë bu me leza, gjithë shka është Shqiptarë, që ka të keqë të Shqiptarë? Për kur gjithë s'kanë, po ta t'i din si njerës të fort t'i vlerësojnë ta. Shqiptarë nuk jënë qëshin kumë përpora. Kurë qeveria dopta t'i jënë edhe këto jënë dopta. Bazat është Kosovë. Motori shqiptarisë e Kosovë. Bashkim, milion të kalumë. Aja besën t'i din si e kom ideal, gjithë të sanë, asë i sanë së mungën. Po mu mungën shokët, dajtë, nipat, sërnipat. Kur shkëja atje, kur një vend se hi virusi, kur një zgjena, a kur jarë, kur kemë më këthuje, da të cedë, se di që shuar e kanë marë kretë për Evropë. Me më dhej, që e toka, ku me kara në koka, ku kom dashu me matë, ku me një edhe gurë i thatë, stregjyrës ku kanë qenë, edhe vazhë që i kanë venë, ku jom rritu me thërime, ku kom folë gjumë e në time, ku se kom harru, ku në kom pamësuat vjeshkën, ku më keshë, ku më qarë, kërëj me gazë, me shkretë, ku kom dëshirë, të të në kohën punë, për 12 vjetë s'ko marë përshim, po du më thonë, nuk e kom ditë, unë e poezinë, e kom një natë kohën, nuk e kom ditë vleftën. Du më thonë, me të vërtetë, u kënë poezinë me vanë. Për i marën gjesh fishta, ju si ka do shqiptarë, ku janë në kohë barkë, ku janë posë jo përqonë me modhe, të adi që të bota barkë, si gjesh fishta në kohë shqiptarë, si ka në kohë barkën. Për mua, s'ka rëndësi jeta. Ka rëndësi për në të aspektin, për mërgjimtarën në shëgjënëratë të dytë është ata si midi mua. Bëj qka dush, për para ku në makullaj për mi majtë, ta është të mazërështë. Ku qkojnë Kosovë, thujnë njësaj, që a kemi kaldu, i thu djarën, ku shko mazija atje si konë. Ma të mija i kemë matë forë, të kemë të radinë në këtu sigur atje. Se bëj, të më thonë, kure patët i e pjesët, kure patë aksidentin me vojsa, a e beson gjysë salim, ka një kuj kom shtit të verre e njës në gjysë salim se më ka hek. Më të rëgua, më kun një aksident të rronë, më kun, po, jëmë krenar që më kun babi t'yne, që kun vajzët e mija. Prej punë, gjëmë gjithë shkam ka një kua. Bile vla e Liridonia, rëmet i po shpijotin, që aja Liridonia, të dhe ke babë, mu bo lufta në Kosovijë, liftoj e dhone. Aja mërgjimtare e mojë. Dhe me thonë, kur nuk i kom marrë në prajnë, që në mbrejt old fashion. Dy sene më kanë majtë fort. Aksident. Një teme kujtë keqin si a kom bo. Gjekusht të s'kom bo keq. Edhe kom një vetën të fort. Babën e kom pas një barin, një qëban e kom pas,
kujnë një ti, aj kujnë tjesin se ka bon. Qështë të kom pas në unë, qështë të kom shoshin, ta shka më mërzit. Se zote ati kofshin falë, aj edhe epe dhe merë. Dhe më thonë, do të mirë i merë pak ma herët, edhe do të mirë i lenë ju ka du tjere si ka një është mirë. Se në këtë tjetë kjo e onër është. Këtë tjetë nuk kemi kur gjumë. Gjeshfisë të e kalun e tjo, më së gëzohë, i gëzu, më së në jonu. Asë më së më gëzu shumë, asë më së në në shumë. Dhe më thonë, ti e konë pjesë që a ka ndodhë, unë e më të regu të vërtetën, kër i konë vërro zvojzët, të blinjët i snisë nuk a e gjysë e lejmësë. Atje, të shumë njerëz i dijesë, së për i përmendë me emja, për kanë amën e djemë me shku në Kosovë, se i kanë që kreqë. Unë nuk kom qefë, të natë mirët i kom këtu, nuk kom qefë, unë kom qefë më vërro së një snisë. Së po shë trupi këtu. Unë tarë tre këtë e gjysën tu, dhe e Kosovë i kom të shvija, po, atje. Kush ma zërë punë, kush punë ma kesi mërkimtarë si kanë. Pse? Për kemi mundu si që mi prejtë një ditë matë mirë. Ti e dinë sa njerës shkullumë kemi në Amerikë, sa njerës shkullumë kemi në Gjëmi, ndash kemi juristat, ndash kemi doktorën, ndash... Ta në alarmit i kishë Shqiptarëta. O që shtu ajo? Ja. Ti e dinë ku e marrë dhe une, mafia, une ku e marrë ma spore në Amerikë, dhe qka kom kalu një përshtype se arrova Albanin, kush kush ka ditë marrë, kush është Shqipnia, ku e të shenë Albani i New York, ta është Kosovë në Shqipnin për njojnë të una. Ti e ka shë vetë, zu me full me mene, e ka shë edhe vetë. Shem këtë valoja besë në asikë i mbikë në oqën shem. A i kom të natë mirë, thotë i kushën zorë. Kur punë ma mirë, si kom posë të në bukë, të natë mirë ati kom. Pa e mbikë në oqën asikë i. Pse shem mbikë në oqën, ti s'pon vetë i sen. Po, po. Pse shem mbikë në oqën, i dhëmë djallë më këthin Kosovës më këthet. Ta që ka me punë atje, hatë të kësha me gjithë atje. Po kush ati ku të shkëllë atje, veshë kënë këshyve që ta bënë, sa ki me nëjtë, a? Lëm vetën një unë, kur ki mu këthuje, a petë vetën se vetën. Mu është milën pa parë, ti e vërruj mirë, sa vë krejtë materializën. Në valoj e kom një të sen mu këthuj në atë bana, besa mu po shën trupi, si të vi këtu. A e tha mu këthuj, ku të vi, ku të shkoj atje, ku të shkojnë të abojnë borë këmë pelema. A e vandë ka mu bo mjetë, kom thonë 2035, ka qare, po mu me ndihim në Amerika. Rënovë po, këtë shqiptarë, në unë e mbarë botën, rënovë mërgata, rënovë të Amerika. Interes të Amerikës në kemi apohërën. That's it. Shteti më i fort. Musë që më ka thonë të këmë thonë dhe përpora. 2035 në këmë akunë Kosovës, këmë akunë i shteti i fort shqiptarë. Jo si më ka bujmë na. Po jënë këna bujmë mësër të Amerikantë. Në nuk im ka dojë më bua. Më dojë qëtarë me qitë më bashku më Shqipëni, kanë me dorë kundë si në kanë qëllë lirinë, nuk bashkuonër në veti. Ata kanë nga bashku. Shqipni etnike? Shqipni etnike. Qështë ka mu bua jo? Ti e pishe që e ki rasin që t'ashti. Le qka thot kjo e dhaj. E pove, generali. Tha, dhe më thonë, ushtrimet më të mëdha që ka bojnë në shkonë Shqipni. Pse që të mba Shqipni? Që ty në ka bojnë manovra më të mëdha. Serbia o të sofë. Amerika di pësë shtetë i fortë, isen. E ka një gënë bekim ajo, që të budallën i snikës, se nuk jam bashkë i snikës, po jam pak rrethit. Një që të tërë në dije, një që të tërë në dije, jam ma i fort. A është gabim, dija s'ka kofin. Amerika ka përdur këtë inteligentë për shtau shteti ma i fort. Na i kemi njës inteligentë, na i nuk i dojmë njës të fort. Tu problemi jam i gjelozia në një tjetër. Ti e përdur Arapin, përdur Shqiptarën, përdur Gjermonë, këtë inteligentësën e botë. Që dhe kush më anë veti, ekonomisti, ekonomist, juristë të rrësë, që ka më bëmë, më më qua, migara planti, se në po në gjitë në eltë në të më shesh buna. Që dhe kush më anë veti. Me e botë më shumë këtu gjeneratër e reja. Me mujtë tonë që ka janë për Kosovë, tonë i qësë jashta. Tonë i biqë tonë, me mujtë tonë që ka janë për Kosovë, tonë i biqë tonë. Me përvu jetën. Me përvu jetën. Qëfar jetë e ki? Bekim ka dhëmë si djallëri, qëfar jetë e ki ti? Vespunë. Kërë gjë tjetër, si hu ti? Kërë gjë tjetër, si unë, si aj tjetër, ju se në qaj bon, dy punë, ti s'ki ko më shpenzu më familje. O, edhe një e kësha ashtu, falim në esë prej juve, nështë ta folja pak shumë, e kom prej më lefit, unë ju ka foli përgjësi, nështë ta sëmë ka jatë qëlloj, sëmë t'ja qëllua,
për e foli që ka një mërgjimtar në shpirt. E po kujtoj që shqia mund ka shumë mërgjimtar tjertë si mërgjimi o sa një raun. 95% mërgjimtar të bën pare, po u bëdi qka tjetër. Mërgjimi o sa një raun. Mërgjimi o sa një raun. Na kemi nevoj tonë për më shku në Kosovë, tonë njështë të shku më një qëva, kemi përduar njështë të lishë. Së përdo më jadhun aty në këshilla, së kom zëzdi për veti shumë, po një ka foli për qërishtë të sanë tonë. Kërë gjë mu së ndohë këtë interesant, asë Evropë, pa ta thonë një me hinë Evropë, që a kime lybë në Evropë. Në Evropë e shërë një këmi po. Shkojë në Evropë, valo e pikojë Evropë, që këmi po, e shërë këmi po. Anglia kënë Evropë e dullë. Kom folë pak shumë, po ne kom prejmë lefit. Ne besë edhe një e pa shkullon, nuk ja që loj, po qëllimi jam është se që ja kom prej shpiju të një folë të në. Pare nuk bë njëri. Ne kemi nevoj për njëri tjetër. Kom shpresë të malë në Amerikën, po kemi njërë të sot, po një allon gjithë kuqe si mërë të vendë.